Konfederata Industrive Shqiptare ka reaguar lidhur me kabinetin e rritë të qeveris Rama, ku vlerëson se ndryshimet e ministrave nuk u përgjigjen prit shmërive të biznesit dhe zhvillimit e ekonomis. Në një deklarat të shpërndar për medjat, Konfindustria kërkon në rindërtimin e disa nga portofoleve më të rëndësishme ministrore. Konfindustria vlerëson se organizime dhe brëndshme të portofoleve më të rëndësishme ministrore do të vazhdojnë të jendërtuar me përplasjet të qartë interesash institucionale që kryojnë kushte për subjektivizm dhe korupcion. Konfindustria ka kërkuar zyrtarisht rrë organizimin e disa portofoleve më të rëndësishme ministrore, si kryimin e Ministrisë e Ekonomisë, Trektis dhe Pronës Publike të ndar nga Ministria e Financave. Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka përplasjet dhe qartë interesit të papranueshëm që ka dëmtuar rëndë prodhimin vendorë, kryimi i Ministrisë e Energjisë dhe Burimeve Natyrore, është e pakuptuarshme dhe e gabuar se sektor strategjik afatgjatë si energjia, burimet natyrore dhe mineralet të jenë thjesht shtojca të Ministrisë së Infrastrukturës. Mëtej Konfindustria sugjeron krijimin e Ministrisë të Turizmit dhe Administrimit të Pasurive Arkeologike, duke theksuar se organizimi aktual prodhon munges të oponense me pasoja të rënda për mjedisin, duke se në vëmëndje problemet me lejet mjedisore, si gurore të restorte turistike dhe derdjene ujrave të zeza në dete e licene. Riorganizim Konfindustria kërkone edhe për Ministrinë e Mjedisit dhe Bujësisë, Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka përplasje të fort institucionale interesi me sigurin ushqimore. Politikat e zhvillimit bujqësor dhe blektoral në parim duhet të jenë të vëzhguara nga politikat e mbrojtjes së sigurisë ushqimore. Problematikat e sigurisë ushqimore në Shqipëri janë të rënda për qytetarët, bizneset dhe turizmin. Si pas konfë industrisë, autoriteti komptari ushqimit mund të ishte pjesë e Ministrisë të Shëndecisë ose drejt për drejt në varsit të zyrës së kreministrit.